Kojmë në Elbasan, por Zafiria që kemi virtual është nga Elbasani, por asaja duket që s'është në Elbasan. Se jeton në qytetin e Gjakovës, kënaqësi që të kemi zonja Migena Arllati, ne kemi punuar dikur bashk, e nëse nuk gabojmë, ke qenë... Unë kam pas profesoresh. Ja si na u bashkuan rrugët. Kënaqësi e madhe që je sot bashkë me ne, profesoresh Arllati. Faleminderit, përshëndetje për të gjithë. Është vërtet kënaqësi për ne mësueset që nxënësit tanë rriten, kanë suksese në karrierë dhe ja vjen dita që tashmë të shihemi si kolegë në bashkëpunime të ndryshme, personale, profesionale e kështu me radhë. Patyshim gjithmonë kënaqësi sot ditë verës, po duket nga jetesa juaj patyshim jeni në qytetin e Gjakovës, ju vini Elbasani. Çfarë është dita verës për ty, posaçërisht kur je edhe larg Elbasanit, larg vendlindjes tuaj? Për fat të keq qelloj ditë pune sot, qelloj ditë jave dhe sikur se u tha që në hyrje të bisedës u punojnë arsim dhe nuk kam dashur që të marr leje dhe të, domethënë të humbas orët mësimore në shkollën ku jap mësim. Prandaj edhe sot nuk jam bashkuar vendlindjes si me Elbasanit. Por dita e verës është një emocion i vërtet. Më besoni, jo pse un jam nga Elbasani, sepse un kam mundur të jem edhe nga një qytet i çfarëdoshëm, një qytet tjetër. Por vërtet dita e verës është një fest shumë vjeçare, mira vjeçare. Dhe fati i Elbasanit që e ka ruajtur këtë fest, të cilën me siguri e kanë pasur edhe zonat e tjera, por me kalimin e kohës, me turqizimin e Shqipërisë në shekuj, atyre dal nga dal vendet dhe banorët e tjerë i janë larguar asaj. Elbasani e ka ruajtur këtë traditë dhe prandaj sot në 14 mars Elbasani konsiderohet kryeqyteti i ditës së verës. Po, zonja Arllati, çka e karakterizon këtë ditë? Apo çka e karakterizon Elbasanin në këtë ditë? Në fakt, festimet për ditën e verës fillojnë një javë përpara. Dhe të gjitha këto para përgatitje në datën 14, që sot pra është data 14, kulmojnë. Si fillojnë një javë përpara? Fillojnë me mbledhjen e gjetheve dhe luleve të para të cilat i kanë nxjerrë natyra. Sigurisht se mezi i marsit është ende herët për të pasur një evoluim të mirë të natyrës, por në Shqipëri dhe në Shqipërinë e Mesme konkretisht bën pak më ngrohtë sesa në zonat e tjera. Prandaj bari, livadhet, pemët në përoborre, lulet e vogla në përoborre, veç kanë çelur. Dhe pikërisht një javë përpara festës mblidhen këto degëza të vogla, secila nga një lloj dhe bëhen pjesë e shtëpisë, pra e pjesës së banueshme. Mandej tek vajzat e reja, tek djemt e ri vendoset veroria që e quajmë ne, që është një fije, një pe, disa ngjyrash. Bëhet kështu si tip gërshetje dhe lidhet. Dhe kur hiqet, kur largohet ajo nga dora, në momentin që ne e shohim dallëndyshën e parë. Pra dallëndyshet apo zogjt tashmë kthehen sërish në vend, pasi ngrohtësia, dielli kanë bërë të veten e kanë ngrohur ajrin. Mandej fillohet 2-3 net përpara me përgatitjen e bollokumeve që në një farë mënyrë është edhe mbretëresha e sofrës elbasanase. Përveç gatimeve të tjera, bollokumja në vendin kryesor, ajo bëhet tërësisht me gjalp apo me tlym, siç i kam thënë në kohën kur un kam qenë fëmijë, gjyshja, mamaja na përgatisnin bollokume me tlym të pastër të fshatit, me vezë të fshatit dhe e gjithë lagja, e gjithë qyteti në ditën e verës merr këtë aromë. Pra është një festë e cila ka në qendër të vëmendjes natyrën dhe produktet e saj, duke filluar nga bimësia deri te të gjitha të tjera që i nxjerr natyra. Po ashtu një gjë shumë e veçantë është edhe përgatitja e vezëve, e cila nuk ka asgjë fetare, por thjesht veza për të treguar se rilind natyra, rilind jeta, gjallërohet çdo gjë e gjallë. Prandaj edhe vezët e zjera i ngjyrosim me lule, i dizajnojmë me ngjyra të ndryshme për të treguar se erdhi stina e ngrohtë. Po këto bollokumet, zonja Arllati, me që keni një kohë që jetoni në Gjakovë, i përgatisni ato në Gjakovë? Për fatin e keq jo. Pasi bollokumet e duan millin i misrit, e duan të grirë apo të, si thua, të bluar dy herë. Nuk është ai milli i misrit për shkakun që ne përdorim për gatime të zakonshme këtu. Prandaj dhe unë këtë gjë shkoj gjithmonë e martë të gatshme tek familja e prindërve të mi. Dhe sigurisht kur e sjell këtu më duket sikur e kanë sjell gjithë Elbasanin me vete. Po këtë herë të ka befasu ndonjë bollokume erdhi nga Elbasani apo jo?
se po duket që po ta rikthejmë profesore shumë Elbasani, në fatë këtësisht ti do të njësësh edhe pak në punë, kështu që nuk di si po ndijeni pa bëllokume e pa fest të verës në Elbasan. Më besoni se nga që ju kam pasur në zësit e mi dhe ju ndjej shumë të afert, është e pa mundur që të bëhet dita verës dhe unë të mos shkoj atje, por prapë se prapë e gjitha zgjidhen dhe pse sot ishte e pa mundur. Shkuam ditën e shtunë, dhe e hoqëm zhigin si shtoj në Gjakov. Uroj që pa dyshim këto ditë bukura që pikrish kulmojnë edhe me ditën e verës, stina pram verës, vera që do të vjet na sjell energji pozitive, disponim të mirë. Profesoresh ishe shumë knatësi që ju takuam kështu virtualisht, bashkë me ju pa dyshim duhet bëjmë një bisedë edhe për librat, për veprat dhe për punën tuaj si profesoresh në universitet dhe shkollë të mesme. Nëse mund të shtoj edhe diçka, dita e verës është vërtet një emocion për të cilin kanë shkruar edhe shumë autor, duke përmendur dy më kryesorët për këtyre që janë Faiko Nica dhe Lazgush Poradeci. Shkrimet e tyre për ditën e verës i ngjajnë më tepër një frime humane, një frime njerëzit dashëse. Ne në fakt në kalendarin zyrtar të Shqipërisë, të Kosovës, pra në kalendarin tonë kemi festa të ndryshme. Shumë shpesh ato janë festa të historisë sonë të re, disa për cilave janë edhe të imponuara, dashur pa dashur, nga faktorë të ndryshëm, por më besoni, festat popullore janë më të dashurat. Ato i gjithë populli pa paragjykime, pa ndasi. Prandaj unë mendoj që festat cilat i kemi të trashëguara nga shekujt, ti duam, ti përqafojmë, sepse ato janë vetë ne, janë para arsit ta në shekujt e kaluar. Pa me mirë që pikrisht festat t'i ruajmë në mënyrë që edhe të kemi pozitivitetin tonë, por edhe të kujtojmë këto kultura, tradita që nga kam betur neve shqiptarve. Ne falenderojmë profesoreshen që ishte sot në këtë takem kështu virtual, por që shpresoj që shumë shpejt duhet kemi edhe të studio. Duhet kemi në studio, po, se mund nga flasë zoni Arllati për dialektet e Gjakovës, shumë qka tjetër, shumë që e lëmë do një ditë, më zbulojmë shumë. Falenderit shumë profesoresh. Ju përqafoj, pasi një verë të mbarë, njëru pafshim. Ju gjithashtu. Dita e verës të rekë, bukur që po vje vikendi, sepse pak nga kjo fest, do shta mund të shiojmë. A, vikendi.